E para është, dhe mund që zëreja ka, e ka marë, veç e ka nëshku një vendim të qeveris, gjë që e ka cenu pavarësin e vetë institucionale. E dyta, që që ka ndodhë... Së është diçka që po ndodhë për herë të parë? Po, unë e po plasë aktualisht. Po. Sepse vetë vendosja ka ardhë si një furë të re, e shpresës që nuk do t'i kopjoj, ose s'do të punoj si ato të më pashmit. Apo, po që shtu. E këtu jam shumë kurios të adi se qëfar do të thotë më pastaj zotë i gosh. E dyta që ka ndodhë do të thotë në këtë është që realisht edhe subvencionimin e pagun qytetari Kosovës. Mashtrimi që ndonë që tu që ti nuk e ndinë ku djenë fakturë në gjepin tonë, po ti e pagun, sepse pagun taksa shtetit. Dhe taksa pagun si pagun praktikisht rritjen vetë. Një herë pagun me fakturë, e këmë thonë këto edhe herën e kalume kërë kemi debatu, dhe një herë e pagun për me subvencionit qeveritarë, që o pashtu pare publike, që është e jona. Në fakt, na e pagun një 4 herë, zoti Matoshi, faturën. Po, faturë e regullt, faturë që na faturohet për bizneset, që gjenerojnë fitim, faturë për veriun, edhe këto subvencionit për kërë. Dhe e treta, do të thotë, është kjo që tash sa po e tha Dibrani, është që na paguim realisht për verjun dhe këj vendim ka me shku në gjykatë kushtetuese dhe ka mërzu. Ti një të bindu. Ska dikush që do të qojë. Po, thanë opozita, thanë së. Po, opozita sikur... Do të asidu, po, po. E qojë, sigurisht, se qatë punë e ka opozita. Nëse nuk merën edhe me qitë punë. Por, ajo që deshta të them është kjo. Tashmo një kauz për me protestu e gzistan. Dhe këtos mund me mua as vetë qeveria. Për arsye se, ju e dini që në kushtet cilat jeton populata shumic, në mund shumica populatës në falni, sepse populatës pakis për o pagun shtriti edhe ashtu. Po shisole ato kushtet, zëti më tërsh? Në në jame. Po jeve më shkojnë kushtisole të drejë që i biri, solen, ato kushtet. Na po vlozim për qeverin aktuale, sepse qeveria aktuale i ka fajt në dërë. Mund me rrit, mund me zbrit, mund me utranu. Sigurisht. Oke, po përmbyllë dhe shkojmë të... Gjykata kushtetuese këtë vendim ka me sfidu për shkak të cenimit e barazisë e qytetarëve të Republikës e Kosovës, për shkak se unë e paguj vetë, kurse sërbet në veri jo pagun shteti. Kjo është në një. Në ndë, në manë, është qështja e pagesës që qytetarëve nga qipi vetë ndonë, e tha Dibroni po ashtu toksa, dhe ja u subvencionojmë rrimën energjinë elektrike qandave të rektarëve të cilat praktikisht një mojnë punëtërët le edin publikë fort mirë me 130 dhe 170 euro me pagë minimale. Dhe që aty në njerëzve me toksat tërëna na ju pagujmë edhe kanë pas të hyra ja u subvencionojmë shpenzimin e energjisë elektrike. Unë e mui bëshku me najtë shumë ma mire kom me 100 rektarëve këtu në rrithë dhe Prishtines më sjo për meni ama sa shumë ma nëzetë se në shpitame edhe me pi nej kafe eventualisht. Kërimit e kafe